pas një jave me temperaturat e larta, në fundjavë termometri do të shënoj ulje. Si pas meteorologëve, gjatë ditëve në vijim do të ketë vranësira e reshje shiu. Ndërkohe edhe Evropa e shtetet e bashkuara të Amerikës po përballen me motin e keq. Italia veriore është goditur nga stuhi të forta. Rrebeshjet e shiut përmbytën rrugët kryesore të Milanos dhe Bergamos. Pjesa më e madhe e Lombardisë është zbardhur si pasojë e bresherit. Ky është momenti kur nga shiu dhe erërat e forta u krijua një stuhi e ngjashme me uraganin. Pamjet shkaktuan frikë tek qytetarët, por fatmirësisht nuk pati dëme të mëdha. Edhe Zvicra është pushtuar nga moti i keq. Shiu dhe bresheri kanë përmbytur rrugët kryesore, duke bllokuar qarkullimin e automjeteve. Përveç Evropës, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përballen me reshje të dendura shiu. Bregu lindor i ShBA-s u godit nga moti ekstrem, ndërsa stuhi të mëdha sollën përmbytje dhe ndërprerje të udhëtimit me metro në Neë York. Rreth 27.000 shtëpi dhe biznese mbetën pa energji. Ndërkohë, sipas mediave vendase, një person ka humbur jetën dhe 10 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Stuhia tropikale Elsa shkaktoi një uragan në Karolinën e Veriut dhe Georgia.